Dua da favorat ma herë sot je. Po? Kur peshë mizëm, me një farë djoli shkon të punu në tolë, nuk e dita po shkaj djoli. E mërtinjere, me pas di që jesëm shtu, pat martu kur se kësha lanë. Na këna vendos një punë kështu me bo. Me dojtë qëta gurët e meca mi hikë krejt, edhe mërë të ukën për vetën na. Se shtek që vjen a i farë dilin gjije, e ma hongë mërë të ukën e babë gjysh me punu kurje. O, Romo! O, ku shabre? Pa i e kësa të burë. O, po! Mare për këtë punë ti mos e boj në gojde. E zotit të lujtë. Se Roma me atë ditë që ti mërë bia të veta, shtatë që i kanë mija, edhe të vlasë njëve se u imrejë i bia gjithë. Pa ma mira vla që se marë se qa njëva. Qa njëve mërë vla? Pa ta bëjë për ajë që isha martu mërë. I e mërë dhënër me se dhe vetë mërati, ku jam shak i gjemës. Më s'kallë gjë që i e dhënër i gjemës. Ha dhe vla, ku pesi e së më guen? Sa ma ne shti vla. Ha? A bab që të? Që të mëlle. Që të pëthua? Po me që shia. A bab? Lesë për të hajtë. Hajtë dhe se për ngullim shte. Qa të ngullim? Lesë një një bo. Këto hën ki. Plaku të shkretë. Vecë që kanë hetue. Pa mashkën shpe. Dohet më tutë për Allahet. Qërë peja tjehet. Edhe këto dhomër. Qërë mirë. Edhe ata është temë. Po së do orë kë ka kësit. E jara be ku shi livrit këto gurt me gjavë. Kur hajl mos pap. Sakat met. E për djohë djemë se fërë më vëjtë. A bom, bom. He, që në do në këtë akserot. A bom, bom. A bom, qëmë në. Kësh me shku? Edhe krejt më faru nuk u dzonë kamen me lkun. Vëllohi, po të më shku dhe të vëllohi, më janë di palonë, më bëndi se rrani e shkështë. Hajde, bo, vëllohi, shkëse. Im hinë që da me mi gjeni. Na, zëtje, ligje, na hinë, gjë, na.